Do të marrë një propozim të mirë pune. Dashi? Po, dashi dhe do ketë një propozim serios erotik. Erotik? Po. Wow, kush është dashi? Nuk e di. Është ai në duke të olësi. Demi, sot ka një kontakt me jashtë, një ustim të gjatë, por edhe një, një mundësi kualifikimi ose shkolle të mirë fare, dhe një mundësi të dytë në dashuri. Të dytë. Binjakë do marrë një lek, po do kene edhe një takim erotik fantastik. O? Po. Gafurit duhet të takohen me partnerin e tyre që e kanë largë, ose të bisedojnë më shumë me partnerin e tyre, dhe të futen në kontakte, bashkëpunime është të rëndësishme, dhe sot është një ditë shumë e mirë për ta bërë këtë. Luanët do stresohen pak me punën dhe me shëndetin, por nuk ka asgjë për të shqetësuar. Virgjëreshë, dita më e bukur erotike sot. Po që pas ka erosë? Për të dashurit dhe të dashur atua ja ku do në botë. Që ka ditë këshu sot? Dita më e mirë erotike për virgjëreshë. Ka veni fort, shansi dhe mundësi. Ajde, ajde ditë. Në shkrim të peshore të cilë do kenë një ditë të rëndësishme familjare, por që do ndikoj edhe në karirën e tyre, por mund të shlirojnë nga vargojt e një detyrimi të madhë. Mm-hmm. Shkrim tek akrepët. Akrepët kanë një ide, një komunikim të madhë, një urtim të bukur edhe një takim shumë të rëndësishëm. Ku të apë ju në takimin? Ka një takim! Okay. Me kë, kemi një takim shumë të rëndësishëm. Juve, akrepët. Shigjetarët do marrin adamet një ekonomikë dhe një përkufizim erotik që do të mbajnë mend për tërë jetën. Wow! Në ngelet i shkruar në zëmrën e tyre ose në një këshu panoramë ose diku që ata o ta lexojnë gjithmonë. Kalim te Briciapi? Kalim te Briciapi, Briciapi do jenë në qendër të vëmendjes, do duan të bëjnë rregulla, do duan të bëjnë lojën, por do dorëzohen pastaj në kufit e së pakuptueshmes që mund të jetë dashuria. Një ndikim ose dashuria ose një ndjenjë ose një punë ose një tjetër që nuk e merrni dot përsëri pa. Okej. Okay. Shkojmë tek ujorët, sot janë ditë të mrekullueshme për ju, dielli është futur në ujor, prandaj dhe po më shëndrit mua dhe po më ndihmon kaq shumë. Të ndjehen mirë ujor kudo që jeni, uroj të gjithëve fat. Dhe sot është një ditë shumë e bukur për të menduar për gjëra të rëndësishme që doni të bëni. Një udhtim, një lukë të bukur, një shëndrim të pamjes tuaj. Besoj se do arrini atje ku doni. Një ëndër bëhet realitet dhe peshqit kanë dimes lajme të mira, komunikime, bashkëpunime, edhe një afrimitet i ri, një shok, një mik. Tjetër? Dhe dashuria pa diskutim. Një mik tjetër? Një mik tjetër. Shishi. Afrimitet shoqëror. Okay. Dhe çdo gjë të shkojë. Në karrierë keni luftë. Jeni në periudhën më antagoniste të mundshme. Por po e morët me shpatën tuaj. Ja bëra horoskopin. Bravo Miri, faleminderit.